Përshëndetje nëzënës të dashur, jam unë Jeta Sëpjarim, si nëzënës e biologjisë. Sot, nga biologjia klasës së 6, do të mësojmë përëndësin dhe përfitimet e biodiversitetet. Pasin orën e kaluar, mësuam se qëfar është biodiversitetet, pra sot do të mësojmë më tepe përëndësin e biodiversitetet dhe përfitimet që kemi nga ai. Pasin orën e kaluar, mësuam se qëfar është biodiversitetet, tani do të bëjmë një përsëritje të shkurtër. Qëfar do të thotë fjala bio? Bio do të thotë jetë, pra. Dhe diversitet do të thotë variacion. Biodiversiteti, pra, është llojshmëria e jetës në tokë dhe ndërvarësia thelpsore të gjitha gjallësave. E pra, kjo llojshmëria e jashtëzakonshme e jetës në tokë është bërë e mundur nga ndërveprimet komplekse midis gjitha gjallësave, duke i përfshirë edhe mikroorganizmat. Cilat ishin tri komponentët e biodiversitetit? Diversiteti i gjenëve, i cili paraqet larmin e gjenëve brenda një loje. Diversiteti i lojeve, për shambull, majmuni, pilivesa, vjollca, rëngjyrshe, janë të gjitha loje të ndryshme. Diversiteti i ekosistemeve, liqenët, pelgjët dhe lumenjt, janë të gjitha ekosisteme të ujrave të ëmbla. Pasta e shkretëtirat, pyë tropikale, livadhet, kullotat, paraqesin loje të tjera të ekosistemeve. Pra kemi një diversitet të ekosistemeve. Biodiversiteti e ndihmon ekuilibrin e marrëdhënieve ndërmjet botës së gjallë dhe botës së gjallë me mjedisin jetësor. Shumica bimëve dhe kafshëve shfrytëzohen për ushqimin e njerëzit, për përfitimin e barnave, si lëndë e parë për prodhime industriale. Jeta e njerëzit nuk mund të imagjinohet pa bimë dhe pa shtazë. Nga biodiversiteti përfitojmë si nga aspekti ekonomik, ashtu edhe nga ekologjik. Përfitimet ekologjike, gjenerimi i tokës dhe përkujdesja për kualitetin e saj mundësohet përmes aktiviteteve të specieve shtazore dhe mikroorganizmave, si që janë bakterit, algat, kërpudhat e të tjera, të cilat zbërthejnë materit organike duke luajtur rol kyç në shkëmbimin dhe qarkullimin e materive në mes pjesëve të gjalla dhe jo të gjalla të biosferës. Po ashtu, edhe bimët përmes sistemit të tyre rrënjor ndikojnë në ndryshimet e tokës. Detoksikimi dhe dekompozimi mbeturinave, si ato organike, duke i përfshirë edhe detergjentët, vajrat, acidet, e kështu me radhë, çdo vit procesohen dhe dekompozohen nga organizmat zbërthyes të tokës. Në fund të këtyre proceseve, krijohen një numër materiash inorganike që kthehen në ushqim për bimët. Përfitimet ekologjike, pastrimi i ajrit përmes bimëve. Pra, kualiteti i ajrit rregullohet nga bimët dhe shtazët përmes qarkullimit të dy gazave kryesore për jetën, oksigjeni dhe dioksidi i karbonit, proces ky që rregullohet nga procesi fotosintezës dhe frymëmarrjes. Po ashtu, pastrimi ujit mund të bëhet përmes mikroorganizmave. Përmes mikroorganizmave pra bëhet pastrimi ujit, po ashtu në pastrim ndihmojnë edhe dronjet të cilët pastrojnë ujin që kalon në për ekosistemet pyjore dhe pengon erozionin dhe rrëshqitjen e tokave nga uji. Përfitimet ekologjike, rregullimi i klimës. Pra, stabilizimi i klimës mundësohen nga bimët pasi ato shërbejnë si depozituese të karbonit, duke ndihmuar në ngadalësimin e proceset të dioksidit të karbonit atmosferik dhe kështu kontribuojnë në stabilizimin atmosferës. Pyjet, për shambull, në vendet me klimë toft-toft, veprojnë si izolator dhe pengues të errërave, duke ndihmuar në zbutjen e temperaturave ngrirëse. Gjithashtu, mundësohet edhe ruajtja e strukturës së tokës përmes llojeve të ndryshme bimore dhe shtazore, dhe gjithashtu edhe parandalimi e zbutja e fatkeqësive natyrore. Pyjet dhe kullosat mbrojnë peizazhet nga erozioni dhe humbja e nutrientëve përmes veprimit të lidhjes me rrënjë. Pra, përmes bimëve dhe shtazëve kemi shumë përfitime ekologjike. Gjithashtu, shumë bimë me lule mbështeten në aktivitetin e shtazëve, si bletat, fluturat, shpendët e të tjerë, në riprodhimin e tyre përmes transportit të polenit apo polenizimit të kryqëzuar.
Më tepër se 1/3 ushqimet nga drithrat ushqyese të njerëzimit varen nga ky proces i polenizimit natyral. Shumë specie shtazësh kanë zhvilluar gjatë evolucionit funksione shtesë që kanë të bëjnë pra me shpërndarjen e farave dhe fryteve të bimëve. Si që përmendëm në fillim, kemi edhe përfitime ekonomike nga biodiversiteti. Të gjitha shërbimet e biodiversitetit janë thelpsore për funksionimin e ekonomisë globale dhe janë burim direkt i të ardhurave dhe zhvillimit ekonomik. Por mes tyre mund të bëhen ndërtime të ndryshme me bazë drunore, lëndët e tekstilit përmes bimëve, letra përmes drurit, lëndë të para për laboratorët hulumtues, siç janë algat e kështu me radhë. Vrojtoni këtë fotografi. Çfarë po vreni ju? Po vreni që shumica orëndive që ndodhen në dhunë janë punime të drurit. Mirë po këto nuk janë përfitimet e vetme të cilat mund të përfitojmë nga drurit. Drunjët dhe llojet e tjera bimore përbëjnë një pjesë të rëndësishme të jetës tonë. Ato pastrojnë ajrin nga dioksidi i karbonit duke liruar oksigjenin. Gjithashtu një pjesë e madhe e bimëve shfrytëzohen sot si ushqime për njerëzit dhe për kafshët, pra janë me origjinë bimore, si dhe janë baza e ushqimit për botën e gjallë, duke përfshirë vitaminat dhe mineralet. Në vazhdim, do të shohim disa produkte, pra të cilat janë me bazë bimore, po vrim orëndi, dyer, letër, pambuk, sapon, parfume, shampo, pasta për dhëmb, vajra, thëngjellë. Të gjitha këto pra kanë bazë bimore dhe përdoren në industri për ripërpunim të mëdhtjeshëm. Bimët gjithashtu përdoren për shërimin e shumë sëmundjeve të njerëzit dhe ato quhen bim mjekuese. Të tilla janë kamomili, hudhra, çepa, çaj i gjelbërt, aloe vera, rozmarina, livanda, menta, brusnica e kështu me radhë. Po ashtu kemi përfitime të mëdha edhe nga bota shtazore. Edhe kafshët përdoren për jetën e njerëzit në radhë të parë për ushqim, siç është qumshti, mishi, vezët e të tjera. Prej tyre prodhohen lloje të ndryshme të veshmbathjeve në industrinë e tekstilit. Po ashtu, disa kafshë përdoren në mjekësi edhe për shërimin e disa sëmundjeve. Pra, biodiversiteti ofron shumicën ndërmuese të rezervave ushqimore për njerëzit. Shtazat e tokës ofrojnë një sër produktesh ushqimore, si që janë vezë, mish, qumsht e të tjerë. Biodiversiteti bimor furnizan me njësër produktesh ushqimore, pra frytet, perimet, kërpudhat, mjalti, erzat dhe aromatizueset. Nga rreth 270.000 specie bimore që njeh sot shkenca, 7.000 prej tyre përdoren edhe sot për ushqim. Medikamentet mjekësore. Barnat që ne i përdorim për shërimin e sëmundjeve, shumica prej tyre përfitohen prej bimëve dhe shtazëve. Biodiversiteti jep një kontribut të madh edhe në zhvillimin e ekoturizmit. Edhe pse jo i shfrytëzuar plotësisht, biodiversiteti jep një kontribut të madh dhe në përfitimin e shumave të mëdha si rezultat i vizitave nga turizmi. Nga vizitat e shkëmbinjeve koralor, shteti i Floridës në SBA grumbullon miliarda dollar në vet. Mirë po, për pos zhvillimit të ekoturizmit, qenjet njerëzore instinktivisht nxjerrin knatësi shpirtërore dhe estetike kur janë më afër natyrës. Studimet e fundit kanë konfirmuar atë që vetë se është e ditur gjithmonë, mirëqenja jonë emocionale rritet me afërsi ndaj natyrës. Biodiversiteti, përveç vlerave që u përmendën, është i vlefshëm edhe për shkak të rëndësisë shkencore, arsimore, kulturore, rekreative, estetike, ekonomike të tjerë. Prandaj, duhet të bërë shfrytëzimi i biodiversitetit, duhet të bërë shumë kujdesshëm, i planifikuar, i kontrolluar dhe i qëndrueshëm. Për të shfrytëzuar në baza të tilla, hapësirat me vlera të larta të biodiversitetit kudo në botë shpallën zona të mbrojtura. Ato, për vlerat dhe rëndësinë që kanë, vizitohen sot nga një numër i madh i njerëzve. Zona e mbrojtur. Zona e mbrojtur pra nuk kupton hapësinën toksore ose ujore që është me vlerë të veçantë për mbrojtjen e lëndëshmërisë biologjike të vlerave natyrore, kulturore që lidhen me të dhe të menaxhuara me ligje dhe masa të tjera efektive.
Nga sot, ne rikujtuam disa nga produktet që i përdorim zakonisht, të cilat kanë origjinë nga llojet e ndryshme të organizmave bimor e shtazor, si që është ushqime, barërat, veshmbathjet, produktet higjenike. Po ashtu, shpjeguam rëndësinë e biodiversitetit për stabilitetin e ekosistemeve natyrore dhe gjithashtu mësuam rëndësinë dhe përfitimet që ka shoqëria njerëzore nga biodiversiteti dhe gjithashtu kuptuam se në rast të zvoglimit të biodiversitetit do të kemi si probleme ekologjike ashtu edhe ekonomike. Prandaj mbroje dhe kujdesu për biodiversitetin. Si angazhim për detyrë shtëpie, përpiq që të hartosh një listë me disa nga produktet që përdorte zakonisht. Identifiko llojin nga i cili përfitohet, për shembull çokolada, patatinat, vitaminat e të tjerë. Pranë sot mësuam për rëndësinë e biodiversitetit dhe përfitimet që i kemi nga biodiversiteti. Ato janë të shumta, mirë po ne duhet të përpiqemi të ruajmë ato që ne i kemi në dispozicion. Uroj që i keni kuptuar mësimin, shihemi në orën e ardhshme.